Duke qenë se ju edukoni për ditë breza të rinj, cili është vizioni që ju shpërndani dhe cili është vizioni që ju transmetoni te ky auditor? Tani arkitektura është shumë komplekse. Domethënë sepse është ne e kemi futur tek Universiteti i Shkencave Eksakte, siç është Universiteti Politeknik në këtë rast. Po në fakt përpara arkitektura ka qenë pjesë e arteve, po nga ana tjetër është dhe inxhinieri, nga ana tjetër është dhe filozofi, është edhe politik. Pra, në pleksen fusha të ndryshme brenda një rrafshi dhe fatikisht nuk është aq e thjeshtë. Pra, të duhen zbërthyer shumë gjëra dhe në momentin që ne na vinë auditore student, pra ata janë totalisht të pastër nga shumë gjëra dhe ne duhet që t'i shtrezojmë gjëra që janë shumë komplekse. Marrim dhe pjesën ligjore, pra një nga pjesët të rëndësishme të arkitekturës është ana ligjore. Sepse janë rregullat që na detyrojnë që neve të ngrejmë një vizion dhe brenda këtij vizioni pastaj ta bëjmë atë të realizueshëm.